Radio 1 sjell për ju Historinë në Vargje nga Hafiz Ali Korça. Mbretrit po dërgojnë në ndërmjetësa, kërkojnë Zelihan, por vetëm nga Egjypti sa ardhi kush. Bukurie Zelihas hyri në vesh të dynjas. Në çdo shtet ajo lëvdoi, kudo kënga i këndohej. Mbretëria nga çdo han po kërkojnë Zelihan, por ajo asnjë s'pëlqente se donte mikun ta gjente. Nga Europa, nga Asia, nga Afgani, nga Persia, nga Siria, nga Greqia, nga Qini, nga Japonia, si kush takste një dhuratë që prej saj hutohen gratë. Mirë po kjo trup ergjenda, as përgjesja kishte kënda. Gjevahire arë nuk donte, kjo tjatër këngë këndonte. Nuk i duhe Gjevahiri, priste njërës nga Misiri. Nga gjithanët u qkarkuan, tërë mbretrit më kërkuan. Nga Egjypta qysh s'ka dalë, mira keqë si do një fjalë. Goca kësisoj mentohi, nga miku shikte gjë, ftohi. Me gjitha të gojës qelte, priste puna ku të delte. I ati i tha një dit, o hanë bukur plot drit, zëri bukuris të ndë, ka arirën çdo vënd. Mbretëria mënç po prishen, edhe nga fronet po zhvishen. Nuk kanë gjykundë synë, vetëm të të marin tynë. Sa mbretër pa të ndërguar, një nga njëja ka të reguar. Atë as një se gëzante, veç digjonte e zbëzante. Ajo nga Egjypta priste, i ati gjë më si fliste. Por kur pa që sish në listët, qupën e mbuluan djersët. Së të likësht ju zgurdulluan, alivanët e mbuluan. Lotët si rëkej vanë, dhe e pa një herë të anë. Të mos më kish lindur mama, a të më kish marë nama. Elia të më kish ngranë, gjërësot të mos më kesh lanë. Që të bëra, o fatë, që të bëra, për mua brengët e tërë, për e detit një retë ngrijet dhe për mbi botën të shtrijet, as një s'le pango për reja për mua ruhet rufeja. Fati shkret, që ke me mua, që të kam bërë, as më thu, zemrën më bërë e thërime, a ke qëllim vdekjen time, nga mos drejtësia tënde, që shpatën në shpirt më dënde, unë që kur i kam vdekur, ri e zalis o remekur, qenë kam në gas, a në helm, qka fati që më hedhë shqelm, qenë kam e ëmbël e hidhur, a qenë kam në pranga e lidhur, ri o fati qke me mua, që kërselonesh si dragua, tek më mori mua lumi, tek s'më merë tërnatën gjumi, tek më mori era vrahun, tek më theu furtuna krahun, tek më kapi si zog laku, tek më kafshoj për qëllaku. Shiko punën fati shkret, lërë më pra të ri të qetë, që zemër leti pa plagosur, shpirt leti pa handakosur, që qerë dhe leti pa gremisur, që shtëpi leti pa vitisur, që lule leti pa venitur, që bim leti pa krasitur, fatë, nuk kam punë me tynë, nuk duhet të shosynë. Si e pak shtu jati, që qahej goca nga fati, kërkoj nga mblesës si të ndjes, se të rëndafili me vesës ka dëshirë për martes, virge pasër do të vdes, ardhësit të dëshpëruar, me shosh ujë në përduar, u përgatit si kush niset, për të shkuar në përviset.